Gazetar ve iyi olsun faysi usta medyada. Falim deri çünkü ne kurdiş ftesi ston portat na organizuo kat konferans. Mi kat konferans para yoş da plat kure prokurori prokurist ta melore ta prizreni za teatru mishara lidhe me pranimi në raport të rast të djallë. Za të shara, fjallën për i për. Falimderit e krem, atër përshëndetje për të gjithë. Prokurori qytetit njofton opinionin publik se sot me datë 17/8/2019 kemi pranuar raportin përfundimtar të ekspertizës për rastin Dehari nga Instituti i Lozanës në Zvicër përmes ambasadës së Zvicrës në Kosovë. Për hir të opinionit dhe informimit të sakt, ju njoftojmë se ky raport, siç e shihni edhe këtu, është do të thotë me zarf të mbyllur, akoma nuk e dim se çka ka brenda dhe përmbajtjen e saj. Këtu e mvullat e pranimit, ambasada të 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 ka pranuar dje zarfën, ndërsa sot është dëzuar në prokurorinë e shtetit me datë 17/8/2019. Ne këtë zarf dhe të dërgojmë prokurorit të rastit, i cili dhe të hapë dhe pastaj dhe të dërzohet për përkëthim në gjuhën Shqipe, sepse me siguri raporti është në një nga gjuhët zyrtare të shtetit të Zvicrës, dhe pas përkthimit të këtij raporti dhe analizës nga ana e prokurorit të rastit, ne do ta njoftojmë opinionin publik për përmbajtjen e këtij raporti se çfarë përmban në rastin konkret. Andaj i lutem opinionin dhe të gjithë mediave që deri në publikimin e raportit të përmbahemi nga prononcimet apo që nga deklarimet që do ta dëmtojnë rastin. Ne do t'ju njoftojmë për çdo rast për veprimet e matëqeshme. Nëse keni ndonjë pyetje, ju lutem. Krye prokuror, ka qenë në media në Express saktësisht që instituti ku tashmë u bë ekspertiza ka kërku informata shtesë të cilat nuk ndikojnë në rezultatin përfundimtar të raportit prej sistemit drejtësisë në Kosovë. A keni marrë kërkesë për informata dhe a keni kthy ato informata? Informata shtesë në lidhje me ADN. Nga momenti i dorëzimit të lëndës në Institutin e Lozanës në Zvicër, ne kemi pasur komunikime të vazhdueshme për plotësim të dokumentacionit dhe gjitha ato që i ka kërku instituti, ne i kemi dorëzuar me kohë. Dhe kjo informatë do të thotë ka qenë shumë para një kohë shumë gjatë dhe gjitha janë plotësuar dhe janë dërguar në institut. Kështu që nuk është lënë mangë asnjë dokument sa i përket përfundimit të raportit apo ekspertizës. Pyetja tjetër? Kur pyetet nuk bëhet publike, ndoshta përmbajtja e raportit për shkak se ka shumë diskutime në lidhje dhe ka interes publik për këtë çështje. Besoj pas përkthimit të raportit, sa më parë që është e mundur, ne do ta publikojmë dhe opinioni do të jetë në dieni ditë me publikimin e raportit. Edhe një çështje të fundit, kur pritet më dorëzu familjes përmes avokatit, kuptohet. Patjetër në momentin e përkthimit në gjuhën shqipe, ne do t'ia dërgojmë edhe avokatit apo familjes të ndjerë dëhari. Atëherë faleminderit gjithëve që ishit prezant dhe që ju vini përgjigjë ftesë të tortë. Shihemi herë tjetër. Faleminderit.